Tash më keni edhe një tjetër adresë ku mund të zbukuroni shtëpinë tuaj. Kërkesa të shumta nga klientët bëri që Home Decoration të hap edhe një tjetër pikë në magistralin Prishtinë-Gjilan. Këtu mund t'i gjeni të gjitha llojet e ngjyrave dekorative për ambientet të brendshme dhe të jashtme, ngjyra për fasadë dhe asfalt të cilësisë më të lartë, rezistent ndaj pastrimit, mykut dhe lagështisë. Tapetat murali janë kërkesë shumë nga klientët që mund t'i gjeni me cilësinë më të lartë dhe modelet më unike. Që shtëpia juaj të merë pamje tjetër dhe puna të realizohet me shumë mishtri, Home Decoration mbetet zgjedhja vetme.